Brenda shtëpisë së Big Brother, tensioni arrin majat kur Limi i drejtohet Albës në një mënyrë jashtëzakonisht fyese dhe provokuese. Ai nuk e kontrollon nervozizmin e tij dhe shpërthen duke e ofenduar Albën hapur, duke përdorur fjalë të rënda dhe ofenduese. Përballja fillon me një shtysë të lehtë, por që simbolizon qartë mungesën e respektit dhe tensionin e madh mes tyre. Fjala e tij, e thënë me tone të larta dhe të ashpra, bie si një shuplak emocionale dhe e godet Albën në një mënyrë shumë të fortë. Alba mbetet e tronditur dhe e habitur nga sjellja e Limës. Ajo ndihet e ofenduar, e poshtëruar dhe e sulmuar në mënyrë direkte. Fjalët e tij, "ik anej, vajze e përdal, ma keca kokën idiot e femër", janë të rënda dhe lënë një gjurmë të qartë emocionale tek ajo. Ajo nuk mund të besojë se dikush mund t'i drejtohet në këtë mënyrë, sidomos dikush që ishte pjesë e ngushtë e ambientit të saj brenda shtëpisë. Në momentin kur Limi i thot Albës "ik zhduku", atmosfera bëhet e tensionuar dhe dramatike. Banorët e tjerë që ndodhen pranë ndihen të shqetësuar dhe disa afrohen për të parë se çfarë po ndodh. Disa përpiqen të ndërhyjnë, të qetësojnë situatën, ndërsa të tjerët mbeten të shtangur, duke vëzhguar reagimin e Albës dhe mënyrën se si Limi po sillet. Çdo lëvizje, çdo fjalë dhe çdo shikim kthehet në një tension të ndjeshëm, që ndjehet menjëherë nga të gjithë. Alba, e acaruar dhe e lënduar, përpiqet të qëndrojë fort, por nervat e saj janë të dukshme. Lotët e lehtë dhe tensioni në fytyrë tregojnë se fjalët e Limës e kanë prekur thellë. Ajo ndihet e sulmuar emocionalisht dhe fizikisht dhe çdo përpjekje për të reaguar ose për të mbrojtur i shton tensionin situatës. Ndërkohë, Limi duket i vendosur dhe i pashqetësuar nga reagimi i saj, duke mbajtur një qëndrim të ftohtë dhe provokues. Banorët e tjerë fillojnë të komentojnë situatën, disa me shqetësim dhe disa me befasi. Reagimet e tyre reflektojnë se kjo është një nga përplasjet më të forta dhe më të diskutueshme brenda shtëpisë. Ata vërejnë qartë tensionin dhe emocionet e larta që përhapen nga debati dhe secili ndihet i përfshirë në mënyrë indirekte, duke ndjerë energjinë e fortë emocionale që ka mbushur ambientin. Alba përpiqet të qetësohet dhe të largojë tensionin, por fjalët e Limës e bëjnë të ndihet e fyer dhe e nënvlerësuar. Ajo është e bindur se nuk mund të qëndrojë e qetë përballë ofendimeve dhe e ndjen se situata po t'i kalon çdo kufi të durimit të saj. Ndërkohë, Limi vazhdon të mbajë qëndrim të fortë dhe provokues, duke e bërë situatën edhe më të rëndë. Ky moment brenda shtëpisë shfaqet si një nga episodet më dramatike të ditës. Ai tregon qartë tensionin mes banorëve, emocionet e fuqishme dhe mënyrën se si një debat verbal mund të eskalojë në një konflikt emocional të lartë. Reagimi i Albës, i kombinuar me sjelljen e Limës, krijon një skenë që nuk mund të injorohet dhe që mbetet e diskutueshme për shumë kohë mes banorëve dhe publikut.